lënë të kuptohet që po bëhet një punë mirë. Natyrisht që vlerësimet operacionale bën do të thotë vetëm policia vendet dhe ne të tjerët mund të shohim nga rezultatet që rezultojnë si rezultati kryerës së këtyre aksioneve. Deri më tash shihet qartë që institucionet e sigurisë kanë bërë punën e tyre në mënyrë perfekte. Por shpeshherë është dilema kryesisht nga ekspertë të fushës që janë të sigurisë që ndoshta me raste të caktuara policia po vendoset në gërshër nga ana politikës. Pra po merren vendimin e Prishtinë, por që nuk janë, si themi, kështu në proporcion me situatën e terren. Politika duhet ta di që duhet të mbaj larg durt nga operacionet policore dhe kjo është gjojë normume si pas ligjit për policinë e Kosovës. Sa ma shpejt që e kuptojnë, është ma mirë për vendet dhe për vetë institucionin e sigurisë. Ndërsa saj përket mendimeve dhe pikpamjeve të ndryshme të ekspertëve se po vendosë në pozicionet gërshon policia Kosovës, unë mendoj që janë relative për arsye se situata sigurisë vazhdimisht është duke sfidu nga institucione paralele tashmë dhe të cilat janë mirë të organizume dhe kanë do të thëtë një komandë të përgjithshme në kryqëtetë në Serbisë Beograd. Qka dhjetë dhe me thane për grupët kriminale, për njerës të dhe e komandojnë atë zonë, sa janë të fuqishëm ata? Përse që edhe si ishë zëvendës ministrën atë kohë, por edhe me pas ndoshtë ta duke umane problematiken, mund t'i njeni. A janë të fuqishëm shumë, ashtu si që trumbetohet vazhdimisht, pra që grupët kriminale në veri të dirigjuar nga Beograd janë shumë të fuqishme? Vazhdimisht institucionet e sigurisë kanë pas informacione dhe më thonë të duhëra, të mjaftushme, se si operojnë, dhe të njëjtat se si e majnë situatën të tensionume dhe majnë, do të thotë, një lloj kontroli edhe mbrena një perimetri të caktum, duke përfshi urën e Ibrit dhe deri në zonat më të thella në kufirin mes Kosovës dhe Republikës Serbisë, të njëjtët kanë, do të thotë, lloj mekanizme të mbrenshëm që funksionojnë në mënyrë zinxhirore dhe i bindën, do të thotë, ati zinxhirit komandues që ata e kanë instalu mrena aty në grupeve. Natyrisht që janë të organizume për arsye se ka pjestar të shërbimeve të fsheta serbe, si edhe ishë polic edhe të para luftës në vendin tonë. Por janë edhe tash policet aktual që ishë nderi para pak muaj shkurë dhe i dërzuar uniformat, pra... Edhe në të kalumën ka pas një numër i madhi pjestarve të ishë policisë Kosovës që kanë qenë të fshehër në petkën e uniformës policisë Kosovës, po sigurisht që kanë bashkëpunu me ato grupe kriminale. Atje kanë dhënë informacionet të cilat shpesh herë edhe kanë bërë që të dekonspirohen aksionet e policisë Kosovës. Por unë mendoj që me një aktivitet më të ngjeshur dhe sistematik të policisë së vendit, besoj që shumë shpejt do të ngushtohet rrethi të njëjtëve. Në ndërkohë që në veri është edhe misioni i KFOR-it absolutisht, apo e kryen misionin e vet si duhet misioni i KFOR-it atje, zoti Shkodra? Unë mendoj që misioni i KFOR-it në Kosovë ka krye vazhdimisht punën e vet, dhe të njëjtit i falenderojnë për angazhimet e tyre, mirë po në tri javët e fundit ka qenë një situatë paksa ma delikate, për arsye se të njëjtit një nxjinë në pozicion jo të lakmushëm, dhe për mu ka qenë çudia madhe se si është të leru gjitha e dhunë që është ushtruar ndaj tyre nga huliganë dhe nga grupe kriminale serbe, dhe të njëjtit do të thëtë kanë heshtë për balë gjitha saj ata thanë se në kuadrë të detyrës dhe misionit të tyre, si reaguës i tretë, nuk mund të reagojnë në situatat e tila. Kështu ishte sqarimi tyre zyrtar. Atëherë le t'i lanë forcat speciale të policisë Kosovës të bëjnë punën e tyre dhe policinë e zakonshme.